Nxënës i arsimit 9 vjeçar në kombinat këtë vit nuk do të bëjnë mësim me dyturna. Çelja e shkollës së Rebeti Muço me një kapacitet pritës prej 1200 nxënësish ka mundësuar që mësimi të zhvillohet vetëm paradite. Gjatë përurimit të shkollës, kryebashkia Kuvelia i vlerësoi punën për lirimin e territorit që dikur ishte zaptuar nga mbeturina dhe ndërtimin në kohë rekord të këtij institucioni arsimor. Problemi që ne gjetëm në këtë komunitet në zonën e kombinatit hapi një mundësi për të hapur një shkollë që mban një emër të shkëlqyer, emrin e Beti Muços dhe që ka sot 27 klasa, 6 laborator, 3 terrene sportive. Shkolla Beti Muço nuk ka vetëm infrastrukturë moderne, por edhe mësues të kualifikuar. Kemi marrë mësuesët që janë kualifikuar më lart në portalin Mësues për Shqipërinë. Ndaj dhe duam gjithashtu që dhe mësimdhënët jetë cilësore. Pas orarit të mësimit, ambientet e shkollës së re do të shfrytëzohen nga komuniteti për aktivitetet ndryshme sportive dhe social-kulturore.